U gjeti pajet në gjumë futbolistit shqiptar, nesër jepet lamtumira. Nesër familja dhe miqti japin lamtumirën e fundit ish futbolistit shqiptar 24 vjeçar Aldi Cala, i cili u gjeti pajet në dhomën e gjumit nga prindrit e ti në Itali. Mediat fqinje, teksa postojnë dhe foton e të riut, shkruajnë se ceremonia do të mbahet në vendin ku banonte, së bashku me familjen si pas riteve muslimane. 24 vjeçari Aldi Cala kishte qenë pjesë e skuadrës amatore Folgor Marlia. Si pas medjave italiane, 24 vjeçari një natë para se të ndronte jetë, kishte dalë për të festuar me shoqërin, teksa ishte kthyer në shtëpi për të pushuar në orët e para të mëngjesit. Trupi i tij u gjeti pajet nga familjarët në dhomën e shtëpisë, teksa kishin shkuar për ta zgjuar nga gjumi, zbuluan se zemra 24 vjeçarit kishte ndaluar. Nga raportet e para mjekësore raportohet se ka qenë një vdekje natyrale, teksa ish futbollisti nuk ishte përdorur si lëndëve narkotike dhe alkoolit.